Pas 21 ditësh luftime shtash për në teritorin e Ukrajinës, palët po vijoj negociatat me qëllim arritin e një marveshje dhe ndalin e sulmeve ruse. Në raundin e 4 të bisedimeve që po vijon për e tre ditësh online, pala ruse ka propozuar që Ukrajina të marrë statusin e një vendi neutral, si pas modeli të Austrisë ose të Zvicrës. Zëdhën si Kremlin i Dimitri Peskov bërit të ditur se kjo propozim mund të jetë një hap para drejt kompromisit. Por nga nga tjetër presidenti Ukrajinës Volodimir Zelenski refuzoi propozimin e palës ruse, duke kërkuar garanci për sigurin e vendit. Ukraina është në një gjëndje luftet të drejtuar nga Rusia, kështu që modeli që duhet ndjekur është vetëm Ukrainas. Sinjale pozitive për arritje në një kompromisi ka dhënë edhe Ministri Ashtëm Rusë Ergej Lavrov, i cili gjatë një interviste tha se egzistojnë mundësit për një marveshje, pa varsisht se bisedimet me Ukrajinës si pas të janë të vështira. Dërsa sekretari për gjithë rëminatos Jens Stoltenberg bërit të ditur pas një takimit të ministrave të blokut se Alianca vazhdo në të jetë e bashkuar në qëndrimin e saj në mështetjet e Ukrajinës. Edhe tre kryeministrat e Polonis, Slovenis dhe Qekis, që nërmorë në udhëtimin e guzim dhe të rezik drejt kevit, gjatë akimit me presidenti Zelenski atje, konfirmuan bështetin e bashkimit e Europian për Ukrajinën. Kryeministri Polak i bëri thiri i bashkimit e Europian që Ukrajinës të jepet sa më par status i vendit kandidat. Si pas të dënave të emergjensave Ukrajinase, vetëm në qytetin e karkivit kanë betur të vrarë që nga nisja luftimeve 500 civil, shifër që mbetet e pak konfirmuar zyrtarisht si pas BBC, nërsa Prokurorja përgjish me Ukrajinës Irna Venej Diktova tha se 101 fëmija në vrarë që nga nisi e pushtimit rusë, nga në atitër kombet e bashkuara kanë bërë të ditur se nga luftimet në Ukrajin kanë humburjetën 691 civil dhe 1123 janë plegosur, po ashtu konfirmohet se humbet janë dëshumta edhe nga pala ruse, ku mes viktimave konfirmohet se janë edhe 4 general.